Со мене министер за здравство мора да има надеж, нема друг излез, нема друга патека. Dhe shpresa vdese fundit, të paktën kështu thon. Rreth 2000 punonjësve me marrëveshje në vepër në institucionet shëndetësore ju kanë mbetur vetëm kjo. Protestuan, kërkuan punësime me kohë të pacaktuar dhe ndonse kanë vite me kontrat në vepër, askush deri më tani nuk ka zgjidhur statusin. Ashtu si paraardhësit e ti, edhe me gjiti pohon se këto kërkesa do të zgjidhen. Premtime ka, por vepra pak. Këta të punësuar do të presin ende, dhe ndoshta mesazhi kryesor është të mos humbasin shpresën, sepse është e vetmja që u ka ngelur. Ministria e Shëndetësisë së bashku me Ministrinë e Financave janë ende duke përcaktuar shifrat e sakta se sa persona në sektorin e shëndetësisë punojnë me marrëveshje në vepër. Kur të përcaktohet numri i sakt, do të qasen për ndryshimin e statusit të tyre të punësimit nga marrëveshje në vepër në marrëveshje në afat të pacaktuar. Zhuçni raspravi vo dva pati vo vlada, včera vo Ministerstvot za financi so ministerot, veçe gi usoglasuvame site brojki, site tije dogovori što treba da se slučat i za privatni specializacije na tije 611 specializacije što se veće specializirat lekari. Ova je distvenata merka da ja sprečime ta migracija veće na lekarite i vo privatnite bolnici i na dvorot od državata. Kjo është diçka që punëtorët shëndetësor me kontrat në vepër e kanë kërkuar prej kohësh. Ata gjatë protestave para fundit të nëntorit u ankuan se punojnë me orar të plot, në pozita të ndjeshme, por pa sigurim shëndetësor dhe për pak vetëm prej 20.000 denarëve. Vo vremeto në Covidot, pepme, absolutno segde postavuvani, duri i vo Karjo, site naši dežurstva, site naši Вишок часови, ништо не ни беше земено во предвид. Работиме без здравствено осигурување, фактички 20.000 плата, ако не платиме здравствено осигурување, ние нема. Трансформими и мардонија се пуна са кътюре персонаве ешт нјен га тре кркесат кресоре та кркуара джат протеставе та тюре на периода не калюар. На клиника имаме некои што се и 9 години. Кај нас во здравствен дом има со 4, 5, 6, 7 години. Имаме еден возач во итна медицинска помош, не знам, над 9 години. Синдиката е паварур е пунторве шендецор, диса хер ка протестуар пър згидјен е статусит тъ пунес дhe ка паралемруар се нësе штети нук е згидх проблемин, шендеция до тъ пърбалет ме ње ларгим штес тъ персонелит. Ме ндрюшимет е реалиѓоре, до тъ мунсоет пунсими нë администратën публике dhe штетерore па кргуар пълчимин е Министрисë së Financave. А до тъ пършпетој процесин кjo gjë, мбетет пър тъ пар. Ја сум роден оптимист, но тоа што сум по природа, значи секогаш истрајно, динамично, енергично до крај мора да се реши ово.